Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e së ënës në Kavaj, ku mbeti plagosur në zyrën elektorale të Partisë Demokratike, Bledaro Kështuni. Policia ka shpallur në kërkim autorët e dyshuar, Ndriçim Jonuzi, Markel Shtylla, drejtori I policisë bashkiake, dhe Dorian Troplini. Ngjarja ka prodhuar akuza dhe kundër akuza midis Partisë Socialiste dhe asaj Demokratike. Ndërkohë, ditën e sotme ka reaguar nëpërmjet një video edhe Ndriçim Jonuzi, autori në kërkimin ngjarjes, me mbiemrin e njohur edhe si Tahiri, I cili pretendon se ngjarja ndodhur nuk ka të bëjë me politikën, ndërsa deklaron se nuk ka lidhje me Partinë Socialiste, por me atë Demokratike. Më kanë thonë që Lul Basha, kryetari Partisë Demokratike, më ka cilësu socialist, dhe nuk më vjen mirë fare, me mi humë gjithë të sakrifisa gjithë jetën tem për për dëmë. Po që ditës së sotme, Partia Demokratike ka publikuar një foto ku shihen të tre protagonistët e plagosjes së zyrtarit demokrat duke konsumuar një dreg me kryetarin e bashkisë së Kavajës, Redjan Krali, që është edhe I besuari I kryeministrit Rama në këtë qytet. Të tre personat e lartë përmendur, duke I referuar edhe njoftimit zyrtar të policisë, fillimisht e kanë dhunuar me grushta përfaqësuesin e Partisë Demokratike e më pas e kanë qelluar atë me armë. Rama merret me gënjeshtra dhe manipulime, ndërkohë që dënuesit nuk janë arrestuar akoma. Shkruhet në postimin e publikuar nga Partia Demokratike në rrjetin social Facebook. Duke vazhduar, asnjë gënjeshtër nuk e ndihmon dot Ramon sepse të gjitha faktet dëshmojnë se sulmuesit e dieshëm janë njerëzit e tij dhe kanë vepruar me qëllim. Ky është një sulm kriminal kundër demokracisë sonë, ka një njerëz që tashmë e di se do I humb zgjedhjet. Të dielën ne do të fitojmë dhe do sjellim ndryshimin për të cilin Shqipëria ka nevojë. Shkruhet në postimin e publikuar nga Partia Demokratike ditën e sotme. Ndërkaq 27-vjeçari plagosur Bledaro Kështuni ndodhet në spitalin e Durrësit jashtë rrezikut për jetën.